përfaqësues të diasporave shqiptare, boshnjake dhe malazeze në Shtetet e Bashkuara i kanë dërguar një letër përfaqësuesve të Kongresit amerikan dhe administratës së presidentit Biden, ku shprehin shqetësimin për veprimet e Serbisë në rajon dhe bëjnë thirrje për angazhim më të madh të Shteteve të Bashkuara për të ruajtur paqen dhe sigurinë në Ballkan. Organizatat dhe veprimtarët nga këto komunitete shprehin alarmin për ata që ata e quajnë rritje të militantizmit të qeverisë së Serbisë ndaj Kosovës, por edhe ndaj Bosnjë Hercegovinës dhe Malit të Zi. Ne kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë një nga nënshkruesit e kësaj letre, Drilon Gashin. Zoti Gashi, përshëndetje. Përshëndetje juve. Cilat janë shqetësimet kryesore të ngritura në këtë letër dërguar përfaqësuesve të Kongresit dhe administratës Biden? Po, faleminderit. Kërcënimet në fakt më së shumti u pan në ngjarjen e fundit që pam në kufi të Kosovës me Serbinë, ku Serbia vendosi alterin e saj ushtarake, aeroplanet ushtarak për thjesht një marrëveshje që ishte arritur më herët në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi në Bruxelles. Dhe kjo erdhi si një lloj vazhdimësie e ngritjes së tensioneve nga Beogradi në gjithë rajonin. Kemi parë para këtij rasti rastin ku një ceremoni frëmëzimi në Malë të Zi bëhet shkak për ngritjen e tensioneve mes malazezve dhe serbëve atje. Dhe së fundmi kemi atë në vazhdimësi që shohim me Bosnjën, ku Serbia me anë të Republikës Serbe dhe të përfaqësuesit në presidencën serbe Milorad Dodik pengon kohës fundit me anë të një bojkoti funksionimin e institucioneve shtetërore atje. Kështu që është një vazhdimësi, më së shumti e shohim që rreziku është në Kosovë, ku kishte madje këtë mund ta quajmë edhe përmendim si kërcënim për luftë. Dhe ne pam si përfaqësues, si organizata dhe individ që duhet e kemi një rrezik të përbashkët, e kemi një shtet i cili po e çrënjos paqen, stabilitetin të arritur në Ballkan, dhe mbase kjo formë e bashkëpunimit ku gjithë komunitetet e shprehin qartë azi këtë fakt, do të mund të kishte edhe vëmendje më shumë. Ta. Por në fakt do të mund të dërgonte një vërtet pak më qartë zi për gjithë të tjerët, sidomos në këtë rast për Kongresin dhe për shtëpinë e bardhë. Po sipas jush, si në shkruesi i letrës dhe organizatave i personave të tjerë të përfshirë aty, cili do të ishte objektivi i Beogradit në këtë rast kur dihet që Serbia, edhe vetë Serbia ka deklaruar se synimi i saj është integrim në institucionet euroatlantike? Po, në fakt shohim këtu që ndërsa fjalët e Serbisë më tepër për integrim BE, ato planet apo veprimet e tyre janë më tepër për një krijim të një bote serbe, pra një hapësire e përbashkët serbe në rajon që do të minonte drejt për drejt suverenitetin e Kosovës, atë të Malit të Zi dhe atë të Bosnjës. Kështu që në fakt e kemi një shkëputje mes asaj që deklaron Beogradi dhe se vepron politikisht në Ballkan, sidomos ndaj tre shteteve që përfaqësohen nga komunitetet që u bashkuan për këtë letër, sepse janë fakt shtetet ndaj cilët Beogradi mbase e ka të më të mundshëm që të pengoj integrimin e tyre në BE dhe që të pengoj më tepër funksionimin e tyre si shtete të pavarura dhe demokratike. Arsyeja që në këtë letër kërkohet angazhimi më i madh i Washingtonit është pikërisht paqja dhe siguria në rajon. Në çfarë forme parashikoni ose bëni thirrje ju për këtë lloj angazhimi? Si do ta shikoni këtë angazhim? Pikë së pari, në lidhje me Kosovën, ne shohim se duhet një përfshirje më të madhe amerikane për ruajtur paqen dhe sigurinë që është arritur në rajon. Kjo do të thotë përfshirje në procesin e dialogut që ndodh mes Kosovës dhe Serbisë. Mirë po, për rajonin më gjerë kërkon një lloj ambicie më të madhe për antarësimin sa më shpejt, sidomos të Kosovës dhe Bosnjës në NATO, gjë që do të minonte këtë lloj ambicie edhe ushtarake të Serbisë. Dhe në fund të themi këtë në letër që kjo do të ishte një gjë konkrete që vendos qartazi orientimin pro-perëndimor
të shteteve prej nga vinë tre komuniteteve që kanë shkruar në këtë letër, por edhe që bien desh me në fakt qasjen shumë më tepër pro-ruse dhe pro-kineze të Beogradit, ani pse ajo thot se është pro-BE dhe pro-SHBA. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë theksuar vazhdimisht nevojën për dialog mes Kosovës dhe Serbisë që përmendët dhe ju, dhe mund thuhet se ishin bisedimet mes dy vendeve që zgjidhen edhe tensionin e shkaktuar nga përplasjet për targat. Por në letrën tuaj theksi nuk është tek dialogu. A druani se një retorik e tillë mund të dëmtojë shanset për zgjidhje në rajon? Jo, retorika e shprehur në letër është që pikrisht jetë më shumë përpjekje për bashkëpunim në mes shteteve ku menjanohet njëherë për gjithmonë konflikti. Dhe nxitja për konflikt që ndodh nga Beogradi është ajo që ne shohim në vazhdimësi. Nuk kemi hyrë atë shtellë në letër që të përmendim dialogun, por natyrisht se ajo është një ndër vendet ku mund të qohen më tutje, në fakt vetë argumentet që jenë të shprehura këtu në letër. Dhe në këtë rast është hera e parë që një letër e tillë në shkruhet nga përfaqësues të disa diasporave të rajonit. A është ky një fillim përpjekjesh për të bashkuar zërat për çështje në të ndryshme në Ballkan? Po, kjo është shpresa në fakt, që ky bashkëpunim i këtill që kishte ndodhur rrallëherë apo kishte ndodhur asnjëherë më parë, të vazhdohet më tutje. Të tre, pra edhe Malizi, edhe Bosnja, sidomos Kosova, e kanë parë që janë të rizikuar nga qasja destabilizuse e Serbisë, duke u marrë me Serbinë se cila një nga një, po e kanë shumë të vështirë edhe për t'ju kundërvyrë asaj qasje, por edhe për t'a marrë vëmendjen e duhur. Pra, në vazhdimësi, kjo mund jetë një mënyrë që po këtu në SHBA, ku komunitetet shqiptare amerikane, bëshnjake amerikane dhe malazeze amerikane jenë të integruar, mund të ndikojnë që vota tyre, që aktivizmi tyre të ndryshojë dhe të ketë vëmendje, sidomos për pikat që vendosin në letër. Ne pamë që ky bashkëpunim i tillë në fakt do duhet ishte i domosdoshëm në vazhdimësi edhe besoj që do të jetë, vetëm se nëpërmjet bashkëpunimit për letrën, vetëm se kemi gjetur shumë fusha të tjera, nisma të tjera ku mund të bashkëpunojmë dhe do të thoja në fund që në fakt me këtë letër ne shohim që për shumë gjëra në Ballkan kanë fakt pajtim. Nuk është se ka ndonjëherë karakterizuar si një rajon me mos pajtime. Fakt pajtim ka shumë, por për fat keq regjimi aktual serb është ai që po mundohet që të ngjallë mos pajtime dhe që po e karakterizon rajonin me një do më thonë diskurs të konfliktit dhe edhe të kërcënimit për luftë. Kështu që bashkëpunimi i tillë duhet vazhdoj dhe të bëhet e qartë kjo dhe të filloj të veprohet kundër kësaj. Antarësimi NATO për Kosovën dhe Bosnjën do të jetë diçka shumë reale që mund ndodhë nga kjo, por edhe komunikimi më i shpesht këtu i komuniteteve me Kongresin do të mund të arritë edhe shumë qëllimet e tjera ndërkohë. Po, ju faleminderit zoti Gashi për intervistën. Faleminderit juve.